Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini. Ja kur i takohemi edhe pas ditën e kësaj të enjte në studion ton të jetojmë me orën edhe si gjithmonë ekranin e radio televizionit Ora. Ne do të nisim kështu këto minuta për të qëndruar së bashku deri rreth orës 19:20 dhe për të sjell frymëzime dhe personazhe që kanë gjithmonë diçka për të treguar nga ajo që realisht bëjnë. Itill do të jetë edhe personazhi i parë që do të kem kënaqësinë të mirëpres në studio. Është një djalë i ri në fakt, 26 vjeç. Për pasionit dhe dashuria për kulinarinë ka shndërruar në një blogger të kuzhinës. Në faqen e tij mund të gjejmë receta fantastike, por përpos recetave ka edhe një stil edhe një lloj mënyre të të shprehurit, edhe të të fituarit, le të themi kështu, zemrat e ndjekësve të tij. Do të na tregojë më tepër sot në këndin ton të bisedës, ai është Flavio Mato. Flavio, përshëndetje. Ana, përshëndetje. Mirë se vjen. Flavokado më mirë? Flavokado. Më mirë kështu. Se mbahet më në kollaj. Si je fillimisht? Mirë, faleminderit shumë për ftesën. E gjithë kënaqësia e imja. Tani merresh me shumë gjëra njëkohësisht. Çfarë po bën konkretisht Flavio momentalisht? Konkretisht po bëjmë gjitha nga pak. Domethënë edhe blogun, më aq sa unë mundem të shpërndaj ndonjë recetë me ndjekësit e mi, edhe punën nga ana tjetër që është një punë full time dhe do shumë energji dhe shumë angazhim. Por që mundohem t'i bëjt gjitha nga pak, nga mirë. Nga pak. Pa tjetër, kemi përgatitur një insert për ty. Ndjekim me një herë tani edhe kthejmë në këndin tonë bisedës. Mund t'ulja me. Mirë, kemi ndjekur në material vetëm disa nga recetat që ti ndan, le të themi kështu, në blogun tënde dhe në rrjetet e tua sociale, por janë shumë, Flavio. Kur nisi e gjithë ideja për të ndarë pasionin edhe dashurinë tënde për kuzhinën edhe me ndjekësit? Në fakt është bërë goxha kohësh, që në 2018-ën e gjithë zanafila e blogut, le të themi, që në ato kohë ishte thjesht një faqe Instagrami që nuk e vinte re askush, sepse ishin receta shumë të thjeshta. Nuk kisha eksperiencën që kam tani, ose nuk është se kisha dhe përvojën me eksperimentimin e ndryshëm të recetave. Dhe pak nga pak fillova të vijesha re, qoftë edhe nga media, qoftë edhe nga njerëz të ndryshëm që shikonin ndonjë recetë, më thonin, "O, shiko sa e mirë kjo, unë e provova." Edhe aty, domethënë, e gjithë gjëja u bë shumë e madhe se çun e kisha menduar, sepse nuk nisi kur me iden për të qenë blogu që është sot. Mendoj me kalimin e kohës ka ndryshuar deri diku edhe fuqia dhe impakti që rrjetet sociale kanë deri diku, mënyra se si ndiqen, se si impaktohen të tjerët. Edhe unë thash edhe gjatë prezantimit që po bëja për ty që ke edhe një lloj, le të themi kështu, mënyre se si ke realizuar të gjitha videot, mënyra se si shpreh, se si flet me pakarizëm, të gjitha, domethënë edhe i ke bërë them shumë për vete. Ndjekësit e tua të shkruajnë shumë? Më shkruajnë patjetër edhe në komente, edhe në mesazh, domethënë kam pafund mesazhe, por që mundohem të jem sa më i thjeshtë. Edhe me recetat që shpërndaj, do me thënë, po t'i shikoni, është një ambient shtëpie shumë i thjesht, janë receta me përbërës që të gjithë ne mund t'i kemi në shpitona, nuk është asgjë egzageruar ose me një kosto që nuk e përballojnë dot njerëzit, sepse i gjithë thelbi dhe ideja kjo është. Do me thënë, gjëja e thjesht, me pak kosto dhe që të gjithë mund ta bëjnë. Të jemi praktik në fund të ditës edhe të kapim pjesën më të madhe të popullsisë. Se nuk është fort e lehtë të bëhen ato recetat që njërt mendosh ku do gjesh përbërësit, recetën e përbërës as nuk e njohim fare. Jo, unë do me thënë, ishte një periudhë që fillova të eksperimentoja shumë dhe bëja disa recetat komplikuara, por që nuk është se është e nevojshme t'i komplikojmë, sepse në fund ditës asnjë nga ne nuk ka kohë për të bërë receta të vështira, të komplikuara që duan shumë kohë. Bëjmë diçka praktike, të shëndetshme, mos të kalojmë domethënë tek recetat e pashëndetshme, duat mbetem te ato të shëndetshme gjithmonë. Dhe pse jo, domethënë për gjithë njerëzit është e dobishme ajo që shikojnë edhe gjejnë në fazë. Tregove se si ka nisur në 2018-ën ideja për të ndarë recetat edhe pjatat e tua me ndjekësit, por dashuria për kuzhinën në veçantë kur ka nisur? Në fakt ka nisur shumë herët që kur mua gjyshja domethënë nga krevati më mësonte dhe më tregonte se si të bëja një gjell, se si të prija një qep apo dhe shumë gjëra të tjera. Ndërkohë pastaj ka qenë edhe babi që gjithmonë ka gatuar, domethënë gjyshja ime gjithmonë thoshte një shprehje që babi jot dietet bëj baklava. Domethënë ishte një shprehje që unë nuk e harroj kurrë, se realisht babi hap pet, bën baklavan, byrekun dhe domethënë është ndoshta besoj ajo që ai më ka trashëguar dhe më ka përcjell. Mami normalisht që gatuan, siç do mama shqiptare, kështu që besoj se ishte një ndërthurje e gjithave që u përcoll tek mua. Kur ke filluar ti futesh kuzhinës me kokë praktikisht? Nëse nuk ka bërë, duhet të ketë qenë diku tek 15-16 vjeç, që domethënë mund të bëja edhe gjell që do i hante e gjithë familja dhe për mua ishte goxha gjë e madhe dhe goxha përgjegjësi
Që do më thënë, gjithë familia të ushej me atë gatimin tim. E vërtet, të gatuash për familie dhe të presësh, le të themi shtu mendimet dhe përshtypjet. Shumë e vërtet. Dhe ku jemi sot? Ai kishe pritur që do të kishe patur këtë lloj impakti tek njerëzit? Nuk e kisha menduar kur sepse mendova, ok, unë po e filloj këtë gjë, dhe ndoshta rreth im shoqëror, familja ime, çfarë do njerëz ishte më thënë që ta arrinin faqen time, për mua nuk ishte rëndësi dhe nuk kisha një qëllim. Edhe sot tek sa ditë nuk kam një qëllim që them unë dua të arrij kaq shumë ndjekës apo dua nuk e di të bëhemi famshëm etj etj. Nuk është se ka qenë asnjëherë ky qëllimi. Qëllimi është thjesht që kjo gjë të ndihmojë sa më shumë njerëz, unë të kem interaktivitet me njerëzit, të flas, të njoh njerëz të rinj, sepse realisht kam njohur edhe miq nga një faqe e thjesht gatimi, siç është faqja ime dhe jam shumë mirënjohës për këto pasoja ose benefite le të themi sesa për ndjekësit edhe për pjesën tjetër të faqes. Leve, po më thej që nuk merresh vetëm me këtë gjë, ti ke shumë angazhime të tjera, na trego konkretisht për çfarë bëhet fjalë. Do të bëhet fjalë për marketingun, që është që ka qenë një nga ëndrat e tjera të mia dhe që para një viti fillova të realizoja në agjencinë ku unë punoj. Është një punë shumë e bukur, të merresh me rritet sociale që janë trendi i momentit dhe që patjetër gjithë janë aty të fokusuar. Ndërkohë është edhe palestra që mundohem ta frekuentoj vazhdimisht, qoftë edhe për shëndetin tim, po edhe pse jo për një fizik më të mirë, dhe ndërkohë edhe udhëtimet, të mundohem që ti realizoj më sa ka mundësi. Si shkon kjo punë? Mundohem tu, mundohem atje, po do të bëj të gjitha. Tani, meqense merresh me marketing edhe në veçantim me rrjetet sociale, këtë ke vlerë të shtuar për të menaxhuar edhe profilin tënd, mendoj ka bërë më të lehtë. Më ka ndihmuar për të dyja anët, domethënë si puna për të ndihmuar blogun, po ashtu edhe eksperjenca nga blogu për të pasur një përvojë më të mirë në punë, një performancë më të mirë në punë. Kështu që ka qenë ndërsjell, domethënë, benefitet e njërës tek tjetër. Vazhdon gatuan për familjarët e tu edhe tani, po për shoqërinë për shembull atë kërkoj? Patjetër, patjetër. Domethënë tek puna e vjetër para punës që jam aktualisht, kishin një neps të paparë për recetat e mia dhe nuk i çoja dot një recetë të re sepse pastaj më thonin na e sill prap dhe kështu ndodhte me çdo recetë që i çoja. Nuk është se kishte një recetë që nuk i pëlqente dhe thoshin Flavio nuk e duam atë. Për çdo recetë kërkonin një tjetër, një gatim tjetër. Sa orë kalon në kuzhinë Flavio? Varet komplet nga ushqimi që po gatuaj. Përgjithsisht ka edhe receta që më marrin shumë kohë, ndoshta 3 orë, 4 orë, sepse mund të ketë një proces pak më të ndërlikuar. Ëmbëlsirat për shembull deri diku marrin pak më shumë kohë sepse duan dhe pjesën estetike. Nuk janë si të kripurat që thjesht ndoshta mikson diçka, e gatuan edhe është me ash, po duan edhe një zbukurim, duan edhe një kohë pak më të gjatë. Po, duan kohë pak më të gjatë, le të themi kështu. Si ke planet apo mendon për të ridimensionuar le të themi blogun, për të cilë diçka më novatore, çfarë ke menduar? Në fakt për momentin jam i fokusuar që të vazhdoj me ritmin që aktualisht faqja ka. Mundohem të cilë recita të reja që ndoshta nuk arrin t'i gjej në blogjet e tjera shqiptare le të themi. Por gjithmonë ëndra ime ka qenë edhe një restorant në fakt që do vazhdon mbetë një ëndër. Po që nuk i dihet, ndoshta në të ardhmen mund të vetë realizohet, do të ishte realisht një gjë shumë e bukur, një koncept komplet i imi, që gjithçka të jetë nisur nga zero dhe sa bukur, edhe ta urojmë me gjithë zemër që të bëjnë gjërat mbare dhe të shkojë sa më mirë. Flavio Mato, Flavocado, tani lidhje të ngushtë me avokadon apo si është kjo punë? Jo, këtë pyetje ma bën gjithmonë në fakt. Nisi thjesht si një ide për të ndryshuar emrin e blogut vjetër, që ishte nuk mbahej më, ishte në anglisht, domethënë ishte një emër që nuk i nevojitej fare tregut edhe askujt. Kështu që mendova për një emër që të mbahej mend, për një frut ndoshta ose një ushqim që të ishte trendi momentit dhe ku më mirë se avokadoja që gjithë tani kanë filluar ta njohin sepse ka vite që ka hyrë në Shqipëri. Ndërkohë ishte edhe pjesa e shkronjave të përbashkëta të emrit, që mua më dha atë indicien që, ok, unë duhet bashkoj një frut ose një ushqim që lidhet me emrin tim, dhe ndodhi Flavio me avokado. E ishte shumë e bukur në fakt, një gjetje dhe fantastike. Mbajt mend dhe të godet me njerë. Flavio, cila është një ndër recetat që mund të bëhet me më pak përbërës? Më i leta për të bërë. Dhe me thënë, përgjithsisht, unë mundohem që të qëndroj të salatat, sepse janë ato loj recetash që kërkojnë shumë pak për bërës, dhe mjafton edhe një marinimi mirë. Ajo që unë kam vërre së fundmi është që tek pjesa e marinimit njërzit përgjithsisht nuk kanë shumë informacion, dhe unë vetë nuk kam pasur, por fillova të eksploroja pak më shumë, dhe është të më thënë e realisht e çuditshme se si shumë njerëz janë tërhequr thjesht nga një recetë marinimi me 4 ose me 5 përbërës, me vaj ulliri, me mustard, ndoshta me mjalt ose me majdanoz, varet se si ti i kombinon,
Por që një recet ka që thjesht, që bëhet për ndoshta 2 minuta, 3 minuta, ka tërheshur pa fund njerëz që interesohen. Receta që gatuan më së shumti në shtëpinë tënde? Nuk është se më vjen tani ndoshta makaronat, do thoja, sepse janë më praktike edhe arrin ti kombinosh edhe me çfarë lloj gjeje të kesh në shtëpi. Besoj se makaronat. Receta me koston më të ulët? Me djath, me domate. Nuk është recet, po që gjithë të si. Buk me djath, me domate, që është shpëtimi i të gjithëve. Që më damë në të domate, tani në verë një herë është. Ok. Sot ke gatuar për shumbull? Kam gatuar djen, fakt. Se sot nuk mund të bëra thjesht një pjatin shumë të thjesht edhe filet o pulle. Do më të mbushur me filet o pulle, me krem djathi dhe me kastraves dhe fara susami. Është një recet super e thjesht, nuk ka nevoj për shumë gatim. Ti zgatuan fileto, ni mbledh në pjadin, edhe është një vakt shumë i mirë mendoj edhe për të marrë me vete në punë, edhe ndoshta në një plazh ose në një komunë ne mund të shkojmë tani në verë. A të mungon kuzhina kur je në lëvizje për shembull edhe kur nuk përkushtohesh si duhet? Kur nuk arrit të ha domethënë ato ushqimet që dua të gatuar vetë me ato kujdesin tim, ose qoftë edhe nga familja, nga babi, nga mami, realisht më mungon shumë edhe mezi pres momentin kur ti kthehem. Sa bukur. Të falenderoj shumë, ishte kënaqësi që të kisha edhe që folëm le të themi në mënyrë të përmbledhur për të gjitha. Ishte kënaqësi, të uroj më të mirat, shpresoj që të realizojnë të gjitha planet. Edhe do të kemi në sezonin e ri, besoj një ftesë tjetër, edhe të ndajmë kështu live me të gjithë. Të gatuajmë diçka në studio kështu duhet. Do të përshëndes më një herë, duke të falendëruar edhe duke të uruar më të mirat.